ka punu dikush tjetër. Edhe në ligjin L26-ni, unë isha para 3 netën në një studio televizive në Politiko. Isha bashkë me Enver Dugullin, deputeti lëvizjeve të vendosjes, që sahër flasin për veteranët, Albin Kurti, me atë ekipe ka dhe Enver Dugullin. Zoti Dugulli i thash, si kurse aj dhe kategoria e ti dhe Albini, me ligjin L26-ni asë të njoni nuk janë veteranë. Për shkak se, me ligjin L26-ni thëtë se veterani ushtrisë lirimtare të Kosovës duhet jetë personi unifikuar me shenë daluse. Edhe me këta duhet jetë deri në përfundim të luftës aktiv në uniform për me konë veteranë. L54-i, dhe duhet jetë ushtari UçK-s. Ma herët e thash ato, kjo është vetëm për kategorizim i fundit që është në 30 vjetorë, do të thëtë, pas një një ligjë nuk ishë fuqizën dispozitat e ligjë. Edhe kanë kalu një numër i madhi këty në njerëzve për mu bo veteran luftetar, po qenë luftetar, po qenë luftetar, po kanë qenë të angazhuar në UçK. Ka njerëz që e kanë udhëheqë... Sa luftetarë që ju në konceptin e juj, si luftetarë i quni, kanë qenë në Kosovë? Shiko, unë nuk jëm aj që e përcaktoj sa luftetarë. Këta ju pe harrënë... Po si parti politike, besoj keni informacion. Unë e di që... Jo agim qekun e këni posë kandidat quajnë. Jo e dini që... Kryeministrë e kanë Kosovës ka qenë. Pra, agim qekun, besoj i ka posë që të dronë që i ka bo dhe publike. Nëse mundëm. Her pas herë është biseduo deri kur ka dollë ligji, dhe thëtë kur është themelu komisionin vitin 2011. Por ligji, me ligjin aktual që ka qenë L54, s'kanë mujtë me nëzërës përshkak se i kanë fut aplikacionet i kanë shpërndate veteranët. Edhe kura kanë pa numërin e aplikantëve... I kanë, ma mirë me thonë, i kemi, zotin Demaliaj, se e kanë bukur shumë i involvum në proces. Unë jo bukur shumë, por në komisioni jo me involvum 100%. Po pra, që listën është e vërtet që në fund, qeveria e ka miratu, por qeveria thjesht e ka miratu një listë e cila i është shku, dhe duhet ishte filtrume nga komisioni, që përgjëtsi për lista e monë komisioni. Plutëm, por... Në rallë parë, jënë shu aplikacionet të veteranët. Jënë mush, kër e kanë pa numërin e malë të aplikantëve 120.000, edhe e kanë logarit me bugjetin, kanë fillu dikur dhe e kanë zerë në vitin 2011 të themelu komisioni, ligji ka dollë në vitin 2014. Neve në akuzonë prokuroria se në vazhdimësi komisioni prej vitit 2011 deri në vitin 2016 e ka shkel. Na pej 2011 dhe në 2014 të në kur gjo nuk kemi boheqë. Asë një grimë s'ka qenë aktiv. Kjo është se kemi prokurorit lëllët, gjykatat lëllëta, ata kanë krypunën e vetë, se kanë po që sa ka qenë involvum, po tash duhet me një Tomislav për me e këthy akt gjykimin e gjykatës të meliore dhe me një listë serbska në kuvendin e Kosovës me e votu ligjin që i përjashton kategorinë e UçK-s. Këtu është vetëm fushatë anti-UçK, nuk ka kur gjo tjetër të baj. Tjetër është, nëse Gjevdet Pozhori e mendon se dikush nuk është veteran... Unë e mendoj se 120.000 njerës kur kanë apliku, ju vete keni pasë që ka keni shkaktu ma atë mundësi ligjore që ja u keni dhonë njerësve për ma apliku. Nuk është e vërtet. 120.000... Ajo nuk është mundësia ligjore, është mundësia e qytetarit të republikës që me legjë i njët. Edhe përgjëtsia është individuale. Po ju e jeni komision. Po, dhe tashtë një vishë për ju referoni ligje o ka dhonë atë mundësi.